të thush ti që dukt aty ke përgjimi, janë lumi shijakut, nuk i do njërin shijak, janë lidh me knatë e drogës, nuk të shko mërë djallë, se ti ke nejtë me mu, kime qenë i logorë, por nuk kam qenë të bërë programin e Partisë Socialiste për bujqin 2013 dhe këta isha këtu, ke krau këtu, e fliqin bashkë, bile këta ma ka pasmorë si shemë pozitivu, në nërën si bërë, Rama thonë dhe për në gëndu këtë si bërë programin. Edhe këtë ka qenë aty në zanë, aty me mu. Të shi thot këtë lumi shjakut, si e merë gudzimi ti? Po si ka mundësi me arrit një qëllim ti nuk le gjopa bo mërbur. Edhe familjen, prit prit amarek dhe se fund jam e qik i prejbur. Do të atrajtojmë në pjesën në vim gjithë që është jenë. Jo, të amarek mos pashu. Unë, e kam thë dhe vene tje nuk është mërmburja, se tjesh njëri arsi mu, nuk do të thosh që nuk mund të bësh veprat kia, atë mund të nodhi. Po, gjyshe im ka mërru vjen, gjyshe. 1912, i matë, është me arsim të lartë, nënë e me arsim të lartë, vetë tjilë. Kjo zdo të thotë që kur ke arsim e tjilë, nuk më të bëshme e penale. Po të më thush më lumi ti, unë vi ka biznesit i vi, edhe thotë që FSHF-ja ka shpërdzu fondet për t'i bo fushatë të lajtë vetë. Unë s'ka pëshit fiqë. Këto e në akuzat të rënda. Prindër brit, ti ke bo fushatë për Tiranën, me që ke bo, të shqit fiqë, Jo, më dasë, më dasë. Falë, du e kursu pensionin e plakës, unë kam s'pozorizu dë njërë mërë zëtëni, si pasë prevojnë me morë, pare këtyne.